Në ngjarje që mund të kishte pasuja të rënda kriminale, u arriti të parandaloi në Kongë nga policia e Fierit, ndërsa u bë mundur zbardhja e një tjetër ngjarje kriminale. E ndodhur në muajin prill të këtij viti në Sarandë, në Fier u vendos në pranga një 29-vjeçar me precedent të mëparshëm kriminal, dhe i dënuar më parë për dhënie ndihme të katër shtetasve për t'u arratisur nga burgu. Konkretisht, ndihmoi Admir Tafilin dhe tre të tjerë të arratiseshin nga burgu i Drenovës në vitin 2013. Albi Mocini u arrestua në flagrancë me dy çanta në brëndësi të cilave u gjetën dy pako me rreth 21.3 kg lëndë plasëse artizanale, të montuara me celular për shpërthim në distancë. Çantat me sasinë eksplozive u gjetën afërsisht të automjetit të 29-vjeçarit, banues ky fundit në Kamës. Mocini në bashkëpunim me dy shokët e tij, Arafat Manërkolli dhe Ervis Cukali, 25 dhe 27 vjeç, kishin siguruar këto kushte dhe mjete me qëllim kryerjen e një ngjarje të rëndë kriminale. Manërkolli dhe Cukali janë shpallur në kërkim nga policia, ndërkohë që efektivët sekuestruan tre bidona me lëndë djegëse benzinë, që u gjetën brenda një tjetër automjeti i cili përdorej po nga këta persona. Arrestimi i 29-vjeçarit çoi në zbardhje në një ngjarje kriminale shënuar në Sarandë më 9 prill të këtij viti. Në policinë e këtij qyteti u raportuan të zhdukur dy persona, Leonard Theodori dhe Fatmir Sulovari, të dy të moshave 46 vjeç. Nga veprimet hetimore të kryera nga policia e Sarandës dhe ajo e Vlorës, rezultoi se Albi Mocini është autori i dyshuar i rrëmbimit të dy 46-vjeçarëve. Lidhur me këtë ngjarje është pallur në kërkim Sebastian Lata, 25 vjeç. Për këta dy shtetas, këtë të mërkur gjykata e shkallës së parë i jurisdiksionit të përgjithshëm Sarandë ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale rrëmbimi ose mbajtja penge personit. Leonard Theodori dhe Fatmir Sulovari u shpallën të zhdukur në muajin prill dhe për hir të fundit u pan në një lokal në fshatin Çuk, më datë 6 prill. Familjarët e dy 46-vjeçarëve dyshojnë se ata janë ekzekutuar dhe groposur në Konispol, ndoshta nga grupet rivale. Leonard Theodori ka qenë dënuar disa herë për moskallëzim krimi, vjedhje dhe mashtrim. Në vitin 1997 e ka qenë dyshuar për masakrën e Qafgjashtës, ku vraje më pas u dogj oficeri policisë Gjergj Mehmeti, ndërsa Fatmir Sulovari, që njihet edhe me emrin Fatmir Krasniqi, ka qenë dënuar për armë dhe plagosje, ndërsa në 2020 ishte arrestuar me disa doza kanabis në makinë. Ndonëse kanë kaluar më shumë se 4 muaj nga kjo ngjarje e rëndë, ende nuk ka asnjë informacion mbi fatin e dy personave.